me të vërtet, kjo ishte ndeshje me emocione parësysh, është një ekip mjaft i përgatitur. Por ajo që më gëzoi më shumë ishte se kjo ishte ndeshja e 5 radhës që ne fitojmë. Pra, tashti un po filloj të mendoj se kam arrit një farë grupit që e themi ne për me kanë bashk. Mendoj sepse kena edhe mjaft ndeshje përpara, janë edhe 3-4 ndeshje. Ti kaloj me sukses edhe ato dhe vitin javën e arshme ne kena me ekipin e Goga Basket që është një ekip me blemje, mund t'i thojmë në ekipin e trive blemje nga ekipet e mira të Shqipnisë, siç është Teuta e Durrësit e tjerë. Këta lojtarë që janë më të vjetër, më me eksperiencë, kuptohet që për shembull Mbiara, Kopliku, Bajamia, por edhe Iriu, Murrizaj, Kafizi, Hoxhaj, me neshin e sotme, në qovë se ne do të gabojmë ma pak, këtu ne sigurojmë hymjen në grup. Rëndësi ka që ne të formojmë një brez të ri që tjetë për të ardhmen e basketbolit, sepse 3-4 vite nuk ka pas furnizim. Kjo është mendimi për punën teme në mujtë e tjera në vazhdim.